O Grida, të rezikshme në këtë politikë të cilën zhvillohet edhe për të ndihmuar në fakt. E kuptoj, po të them diçka se shumë e rëndësishme. Po, ma thuaj. E disa kollajësh që ne flasim. Uroj ti ajo që duhet. Unë do them atë që mendoj. Po. E disa kollajësh flasim në televizor që ky është i korruptuar, ai është hajdu etj. E disa e vështirë është bësh armik, për shembull, Ilir Beqa sot për një çështje publike, se unë s'e kam takuar kurse një fare, e kam armik. Un pano gjithë kolektemi. Indirektë me mua, ministrin tjetër. Ministrin tjetër të bujqësisë, që sot është mburr për një shkak të një kallëzimi të nismës turje. E kemi armik, pra këta njerëz, padyshim që ne kemi disa armiq të fuqishëm. Po, a keni miq të fuqishëm që ju ndihmojnë për këtë? A ka rrugë tjetër? Si kompensojnë armiqt? Si kjo është pyetja? A ka rrugë tjetër një iri në këtë vend për të ecur para pa u përballë me këta? Jo, pa marrë këtë guxim, kjo është. Po, a bëhet kjo rrugë pa miq të vërtet, qofshin këto edhe ndërkombëtar, unë shpresoj që ti të më thuash atë vërtet dhe mos jesh i kompleksuar këtu. Jo, nuk dua ti përdor ndërkombëtar në këtë pikë. A nuk do ti përdor? Nuk dua ti përdor, por padyshim, padyshim që unë besoj tek reforma në drejtësi, padyshim që ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me perëndimorët në Shqipëri, atë që po thosh edhe Muslimi, ndoshta pak me pak cinizëm. Pra bëj reklamë edhe pse ke kompleks. Ka një gjë të keqe. Nuk është ka një gjë të keqe. Pra, shumë mirë e ke. Në thelb, në këtë vend, në këtë vend është më mirë të mbrohesh nga ndërkombëtarët, nga perëndimorët sesa të mbrohesh nga grupet kriminale. Pse u shqetësove? Ti mos duhet të sugjeron unë akuzë ndërkohë që unë besoj që duhet të vlerësuar si gjë. Bile shumë po i qaj hallës se tash derisa të vi Davidi. Po, po duhet të vlerësuar. Qaj hallën në këtë vakum se s'ka ambasador, nëse dikush e ka në hyjëm.